Kompania, të cilën unë e ku më the që është ndamë në tri kompani. Kompania në 2014 një ka pas 160 punëtorë. Po jemi nda, na jemi tre vlazën, e kemi nda kompani. Po, edhe disa punëtorë punojnë. Të njën i vlatë, të qëtëri vlatë, e të kompania. Ajo kompania të cilën ne kemi kju, edhe ku marit me kju dhe në 2014, dhe më thonë i ka pas 160 punëtorë. Ka pas në pronë hotelin, hotel Mekan që është në Sharë, cilin e kemi privatizuar nga AKP-ja, edhe kemi shëndruar në një hotel modern. Hotelit cilin ne kemi privatizuar është një prej privatizimeve më të sukseshme në Republikën e Kosovës, sepse para luftës i ka pas 20 punëtorë. Ndërsa pas privatizimit ne që kemi po, në atë hotel kanë punuar ma shumë se 60 punëtorë. Më dhonë e tani punojnë shumë punëtorë aty. Më dhonë është një prej privatizimeve ma të sukseshme që ka ndodhë në Republikën e Kosovës, i cili dhe më thonë privatizim ka ofru e punësim. Edhe vazhdojnë dhe më thonë me pas punësim. Është hotel i cili nuk ofron alkohol edhe nuk ofron shërbime të ndryshme të cilat jonë jo të regull, ta, e ka, dhe më thonë, 36 doma, e ka restoranin e dasmave, restoranin ditor, e ka disa salat konferencave, po nuk shërbehet alkohol, as bira, as në dasma, normal, dhe më thonë, është një hotel pa alkohol. Edhe kemi pas, dhe më thonë, kompaninë e përpunimit mishit edhe pompën e benzinës në vitin 2014. Pas ta jemi nda me vlazrit, jemi nda me shortë, dhe më thonë, mu me shortë. A shortit ka ra të industria mishit? Po, me shortë më ka ra fabrika mishit. Atëherë, une e kumë pas 36 punëtorë në fabrikë të mishit, kërë e kumë marë, e tani kemi 80. Kemi arrit me i bo investime për çdo vit, dhe më thonë, prej 2014 deri tani disa milion euro investime i kemi bo. Edhe kemi ndryshuar rrejtësisht komplet, tani edhe kemi projekte të tjera të cilat shpesojmë t'i zhvillojmë së shpeti. Mësë t'i shkon shorti, me thonë zgjedhe, cilin e kështë zgjedhe? Jo, s'kom pas vetëm hotelin se këmë deshtë. A se këtë ashtë të ty? Po, hotelin se këmë deshtë. Nuk këmë pas preferenca tjera, hotelin nuk e këmë deshtë se hoteli ka pas, ka disa punë karakteristike, ki e kuzhinën, ki e kamerirat, restoranin, ki e butinën, ka pas edhe një qendër tregtare, edhe ka pas problemet shumë ta çdo ditë. Ka qenë shumë problematik me u marë me probleme, po për fatë mirë, vllai cili e ka hotel, një ka shumë nervat e trasha, edhe pikrisht ati i ka ra, edhe aj plus, aj ka pas qef me i ra hotelit, dhe më dhënë, ka pas prakisht qef edhe zotë i ka qua hotelin. Vllai tjetër ka pas qef me i ra pompa benzinës, kure ka këput i ka ra pompa benzinës. Po unë nuk unë pas preferenca veç hotelin jo, a për këshu për më pomë me benzinës. Po, edhe qysh kanë desh, qashtu dhe më thonë, sikur me thonë, unë po marrë këto, unë po e marrë këto, qashtu jemi në dalë. Prap nuk o idhënu asë një, në të tretin e kontë. Jo, jo, kretë shorti ka qenë, shorti cilat mbjerë e kemi bo, dhe më thonë, në një mënyrë, e kemi bo ka bullë. Edhe kër e banë ka bullë, për veti, kër merë shorti, atër është i barabartë. Në qëfar moshë, bërëm, e kemë rri milionin e parë? Së di, nuk e di. E konë 30 vjetë? Ma shumë. Ma shumë. Ma shumë ma i vjetën, po. Ma i vjetën. Ma i vjetën. Në aspektin që shë shofëm në jetën në Kosovë, gjendjen ekonomike, politike, edhe shumë biznese bankrotojnë, a ju ka ba problem juve këtë gjendje politike në Kosovë? A ju ka shkaktu në një telash? Jo, në kanë shkaktu telashe në ngecja reformave ekonomike. Dhe më thonë, reformat ekonomike prej institucionet të Republikës Kosovës ka ngecë për herë. Nuk është të thonë me se tani, mirë, po ka ngecë me gjithë se në vitin 2016, Dota Cekis ka qenë qeveria Ahoti që ka bo ndryshime në politika fiskalet Kosovës e para, që e falenderoj Ahotin që ka bo punt madhe. Tani edhe qeveria e Kurti, dhe më thonë, kanë bo disa ndryshime, që janë të mira, që janë të shëndeshme për zhvillimin e Republikës Kosovës, mirë, por nuk janë të mjaftueshme, por me mund me i ofruar bizneseve një zhvillim të hofshëm. Duhet me bën shumë më shumë. Ne, kur kemi ndonjë hap, si me thonë, në atë anën negative, në region, aplikohet në Kosovë me njëherë. Që për shembull, unë jem kundër ndalimit të qarkullimit të mjeteve motorike në Bjeshkë.
Macedonia ka marrë një farë vendimi për ndalimin e mjetëve motorike në Bjeshk, Kosova pas 2 muaj me njëherë ka marrë një vendim. Kopje Macedonia. Po, ndërsa, kur i ka reformat tatimore, kur i ndërmerë Macedonia, Kosova nuk i ndërmerë hiqë. Në qofë se ti e kopion, në qofë se kur ka pengesa, në këmë pengesa kopion, atëherë edhe kur bëndi që ka mirë kopjoje, pse Kosova me ngellë vendit cili ka mas pak i investimet drejta në ndërkomtare, drejt për drejta në ndërkomtare, pse me qenë? Do të me e pyjtë vetëm se me qenë. Tërë nëse i marim që ato blokatat, që ato pengesat, ti marim edhe vetit e mira që i kanë. Ne ato i marim me njëherë për 2 mujë që, 2 mujë s'kanë shkuë dhe më thonë e kanë marë, a këto tjerat nuk i marim hiqë. Po, a ke po, apo e ke menun do njëherë mu kyqin politike mu bo njënë prej atyne që i bo këtë reforma për të mire në bizneset? Unë e kom qenë një kyqin politik, a, kom, marë, kom qenë vitin 2009-2013, Je kon politik? Po, kom qenë në AK me Ramush Radinan, edhe kom pasë nuk e kom gjetë vetën teme në politik, edhe jem tërhek prej politikës, edhe nuk më ndoj me u kysë në prapë në politik.